Shtetet e bashkuar u kam bërthiri qytetarve të jenë vigilent nda një sulmi të mund qëm kundur Amerikan jashtë vendit, në shenja këmarje për vrasin e liderit e Al-Qaidës Ayman Al-Zawahiri. Departamenti Amerikan i shtetit tha se vdekja e ti mund të nëzis mbështetësit bështetësit Al-Qaidës apo grupet të tira terrorista të shënjestrojnë struktura apo personel Amerikanë. Departamenti Amerikan i Shtetit beson se ka mundësi të shtuar për dhuna anti-amerikane pas vrasjes së Ayman al-Zawahiri në 31 korrik. Informacionet aktuale sugjerojnë se si organizatat terroriste vazhdojnë të planifikojnë sulme kundër interesave amerikane në rajone të ndryshme rreth globit. Sulmet mund të përfshijnë një sër taktikash, përfshir operacione kamikaze, vrasje rrëmbimi me pengmarje dhe bombardime. Dashpara lajmëron qytetarët të ruajnë një nivel të lartë vigjilence kur udhëtojnë jashtë vendit. Al-Zawahiri, konsideruar si truri i sulmeve terroriste të njëmëdhjet shtatorit, ku umbën jetën rreth 3.000 qytetarë, u vranë një sulme dronë të shteteve të bashkuara në krye qytetin Kabul. Njëri u që mori drejtimin e Al-Qaedës pas vrasjes e Osama Bin Ladenit, u trathtuan nga zakoni për të kaluar ko në balkonin e shtëpis, që e mendon të të sigur të në Kabul. Në orën 6.18 me orën lokale të 3.1 korikut, pak para se të agonte, dy predha të precizionit e lartë zbarkua në balkonin e ti, duke e vrarë në vend 71 vjeqarin, por pa lënduar as bashkëshorten dhe as vajzen e ti. Pa dhe imazhe sa teritorit të publikuar atë martën, tregojnë lagjën në Kabul dhe godinën që mendojët e jetë banesa, ku mbeti i vrarë terroristi shumë kërkuarë.